vetëm i mbrojtur me Italinë, por rrëdhoje ndeshje, siç erdhi ndeshja, kundërshtari donte që të shënonte ose donte që të barazonte, të merrte revanshin ose të futej në lojë, është normale që edhe ai të detyron kundërshtarin, nuk është udhëzim nga ana jon që ne të shkonim aq mbrapa. Por me kalimin e minutave ne filluam duke dalë dhe kishim mundësi, rrezikuam për të ishtë vërtet me thënë drejten, edhe ku ishte 1-0, por ne kemi pasë të mundësin e dytë për ta dyfishuar rezultatin me Hasanin, por mendoj që ne, bashkë me çunat, pa dyshim, do mundohemi të japim maksimumin, bëjmë më të mirën për të arritur çdo një rezultat pozitiv, për të shkuar dhe më te. Edhe një ndërhyrje nga Alpin Gallo, një ndërhyrje për para se ta mbyllim lidhjen. Ervin, mi mbroma, duhet të me diçka. E pash do në ndeshen me Italinë dhe filti kryesor që mund të themi për thyer aksionet është mezi fushës, do më në e pash një mes fushë, do më në jo shumë agresive, shumë zonale, më base duhet të ndryshoj diçka Silvinho dhe në mes fushë tjetë më agresive, më sidomos në momentet kur ne jemi për të mbrojtur dhe jo në fazën sulmuese. Atëherë Alpin Gallo, se unë duhet t'ja përcjell, duke qenë se nuk ju dëgjon. Alpin Gallo thotë që nuk pash një mesfush agresive, e pa një mesfush më zonale. Le të themi sidomos në momentet kur ishin për të mbrojtur. Po secili mund ta shikojë sipas mënyrës së tij, por ne mendojmë që thash, ai ishte një presion nga kundërshtari në moment sepse psuan gol, edhe ato u shokuan në ato moment se as ato nuk e prisin që të merrin një gol aq shpejt. Është presioni kundërshtarit që do të kërkon me ngulm që të barazoj rezultatin, dhe si rrëdhoi asaj, momentet caktuara ne na detyruan që të zbrisnim pak më poshtë, por mendoj që gjatë gjithë lojës, pastaj janë dhe cilësi individuale të secilit mesfushor, po ta shikosh ne kemi një mesfush shumë mirë teknikisht, Ramadani është pak më ndryshe nga Bajrami dhe nga Aslani, por mendoj që kanë zhvilluar, gjithë çunat kanë zhvilluar, kanë dhënë maksimumin, kanë zhvilluar një ndeshje shumë mirë. Por këto ndeshje këtij niveli, pastaj edhe kundërshtari që ke përballë, ndoshta nuk është aq e lehtë me kundërshtarin që ne kemi pasur në grup dhe kemi treguar që ne ishim superior. Tani rritet vështësia në këto ndeshje sepse dihet edhe niveli i kundërshtarëve që ke përballë. Polonia mund të jetë një justifikim shumë i mirë me Hollandën. Jo, unë mendoj që e rëndësishme për ne në këto momente është që grupi është i gjithë i plot, nuk kemi as parasysh kartona, as parasysh dëmtimesh, atmosfera është e jashtëzakonshme, harmonia mes grupit është e jashtëzakonshme, kjo është forca jonë, të jemi gjithë bashkë, gjithë çunat janë të gatshëm, të japim maksimumin dhe shpresojmë të bëjmë më të mirën dhe të arrijmë një rezultat pozitiv që të shpresojmë deri në fund, deri sa të marrë edhe ndeshja tretë. Mund ta lëshoj Ervinin tani? Po ju lëshojmë dhe ne juve për t'u kthyer këtu në studio. Faleminderit Gerta, faleminderit Bulgu. Që ishim në këtë lidhje nga Gjermania. Do të shihemi nesër nga Hamburgu. Nesër do të shikohemi në Hamburg dhe në fakt kemi prapë çdo natë do të diskutohet për kombëtaren shqiptare derisa të arrijmë në finale. Derisa të arrijmë në finale, patjetër.